Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kjo është supa ideale që përmirëson kujtesën dhe largon nga trupi pa pastërtit. Doktori dhe mjeku vizioner, Amerikani Henry Bieler, ka caktuar një recetë shtëpiake e cila është metoda më e mire e shërimit të sëmundjeve me anë të ushqimit. A i beson që trupi ka aftësinë të shërohet vetë. Supa e tij e famshme është e pasur me kalium. Kalizon trupin dhe stimulon mëlçin dhe gjëndrën tiroide. Po ashtu ndihmon pankreasin për të kontrolluar nivelin e sheqerit në gjak. Duke shtuar gjalpin e shkrir, gjithashtu përfitohet shtojca të shumta të cilësive shëruese të kësaj recete. Zbutja e inflamacionit, lyerja e indeve lidhse, forcimi i sistemit imunitar janë në disa nga to. Ndërkaq besohet që përmirësohet memoria dhe ndihmon në zhvillimin e inteligjencës. Kjo supë është e mirë edhe për detoksifikimin e trupit. Supa e bjelerit është mënyra më e mirë që të fidhoni ditën, apo mundeni thjesht t'ja shtoni darkës. Përbërësit që duhen për këtë recetë janë 4 kungulleshka të coptëzuara, 3 gota me borania, 2 kërcel selinoje të coptëzuara, 2 pjesë majdanozi, 250 ml ujë të filtruar, krip deti si pas shijes. Pregatitja është shumë e thjeshtë, si fillim derdhni ujin, idhini kungulleshkat, boraniat dhe selinon e enë, i lini të vloj. Pakësoni temperaturën dhe i lini të vloj për 30 minuta, dhe i sa perimet të zbuten dhe të bëhen të lëngshme. Idhini më pas në një blender dhe i shtoni një grusht me majdanoz dhe ujë. Shtypni perimet dhe i përzieni mirë. Si pas shies, ishtoni krip, dhe supa është e gatshme për të konsumuar. Nëse është e mundur gjithmonë përdorni perime organike, mund të shtoni shumë kungulleshka në vend të bishtajave dhe anasjeltas. Si pas shies, mund të bërë një supë të dendur ose të hollë. Është e rëndësishme ta konsumoni këtë supë sa herë që doni të përmirësoni aftësinë tuaj mendore. Imagjinoni sikur të mos mundeni të sidhni ndërmend veprimin e çdo dite, që lidhet me pyetjen e përreshme, kush, çfar, ku dhe kur. Çdo gjë duke filluar nga të kujtuarit, për të blerë qumësht në dyqanin e ushqimeve, deri te analizat e konkluzioneve të projekteve tuaja të fundit, do të ishte detyrë thuajse e pamundur. Kështu që mund të themi pa frikë, se ajo që na përfaqëson më së shumti, është kujtesa jonë. Për më tepër thuhet se, kujtesa është fleksible, sepse ka tendencë të dobësohet me kalimin e viteve. Megjithatë, një memorie e fortë varet nga shëndeti dhe gjallëria e trurit tonë. Neuroshkencëtarët konfirmojnë se truri ka një aftësi manitse të përshtatshme dhe reagon gjithmonë më ndryshe, kështu që ju duhet të përmirësoni kujtesën tuaj në çdo moshë. Ja ku po ju sjellim disa truqe që mund të bëni në mënyrë që të përmirësoni kujtesën tuaj dhe vizionin. Lëvizjet horizontale të syve. Sytë mund t'jenë në drita e shpirtit tuaj, por ato mund t'jenë gjithashtu përforcues shumë të mirë të kujtesës. Sipas një studimi të bërë së fundmi, lëvizjet e shpeshta horizontale të syve për 30 sekonda përmirësojnë kujtesën tuaj me 10%. Kjo lloj lëvizje mund të ndihmojë që të dyja anët e trurit të komunikojnë më mirë me aktivitetet e rrugëve nervore që ndihmojnë në komunikim, i cili është i nevojshëm për të konsoliduar kujtesën. Jepini mundësi trurit tuaj të stërvitet në mënyrë që kujtesa juaj të forcohet. Kujtesa, ashtu si forca muskulare, sugjeron që ju ta përdorni ose ta humni. Nuk ka rëndësi sa imponues mund të jetë aktiviteti nga ana intelektuale. Nëse është diçka për të cilën u jeni tashmë të Zot, atëherë nuk është më një ushtrim i mirë për trurin. Aktiviteti duhet të jetë diçka jo familjare dhe jashtë zonës tuaj të rehatis, si që është për shëmbull, të mësoni të luar një pjesë sfiduese muzikore, ose të përmirësoni aftësit të tuaja në shoh. Mos anashkaloni aktivitetet fizike. Ushtrimet aerobike si ciklizmi janë veçanërisht të mira për trurin, prandaj zgjidhni aktivitete që përmirësojnë qarkullimin e gjakut. Në përgjithësi çdo gjë e mirë për zemrën tuaj është e shkëlqyer edhe për trurin. Jeto me natyrën. Është zbuluar se njerëzit të cilët morën pjesë në një studim të kujtesës dhe që konsumonin gjysmë filxhan me perime, siç është brokoli çdo ditë, u vlerësuan me një rezultat prej 10% më të lartë të kujtesës së tyre.
Gjithashtu është e rëndësishme që të gjeni kohë edhe për miqtë tuaj. Ruajtja e kontakteve mund të jetë një ndihmë e mirë për jetën tuaj shoqërore dhe për kujtesën po ashtu. Në të vërtetë, kërkimet e shkollës së shëndetit publik të Harvardit zbuluan se njerëzit që ndërveprojnë më shumë me të tjerët shfaqin rreth 50% më pak dobësi të kujtesës se pjesa tjetër. Përpiquni të praktikoni këto këshilla dhe truri juaj nuk do të harrohet shumë shpejt. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Mjekësia alternative është forma më e mirë e shërimit në mënyrë natyrale për shumë sëmundje. Në këtë video do të dëgjoni aftësitë e mira që ka kjo bimë në përmirësimin e trurit tuaj. Aktiviteti i trurit është unik për çdo individ dhe mund të krahasohet me gjurmën e tij të gishtave. Kur njeriu zgjohet nga gjumi, truri i tij arrin të prodhojë mjaftueshëm elektrocide për të ndezur një dhomë të vogël. Truri është një organ që përmban yndyrë dhe arrin deri në 60%. Kjo është arsyeja pse regjimi ushqimor i pasur me acide yndyrore siç janë omega-3 dhe omega-6 janë thelbësore për shëndetin e trurit tuaj. Përveç acideve yndyrore, truri ka nevojë të madhe edhe për plotësimin e barishteve dhe erëzave. Trëndafili i egër. Kokrat e trëndafilit të egër janë bimë medicinale me efekte shumë të mira të fuqishme për organizmin e njeriu. Trëndafili i egër është një nga elementet që duhet të përdorni në maksimum për të mbrojtur trupin tuaj. Mund të përdoret si çaj duke u shtypur 4-5 kokra trëndafilit të egër dhe më pas të zgjedhur në një gotë me ujë. Sherebella. Sherebella është një bimë mjekësore shumë e mirë për kujtesën. Studimet më të fundin mjekësore kanë konfirmuar se sherebella është e rëndësishme për shëndetin e njerëzve që vuajnë nga Alzheimeri. Sherebella mund të konsumohet në formën e çajit, duke u zgjerë në 7-8 gjethe të freskëta në 2 litra me ujë dhe më pas të konsumohet. Nëse preferohet, mund të ëmbëlsohet edhe me mjalt. Bari bletës. Sipas të dhënave, bari bletës është një barishte shumë e mirë për përmirësimin e funksioneve dhe aftësive të trurit. Ai rekomandohet edhe kundër ankthit dhe pagjumësisë. Kanella. Kjo erëzë superfuqishme përmban shumë antioksidant. Ajo lufton inflamacionin dhe bën njeriu më të vëmendshëm dhe vigjilent. Thjesht aroma e kanellës ka aftësi të përmirësojë funksionet e trurit. Ajo konsiderohet si element i mirë për trajtimin kundër sklerozës, të cilën mund ta përdorni edhe si çaj. Edhe piperi i zi është një zgjidhje shumë e mirë në rastin e kujtesës së dobët. Piperi i zi përmban piperin, një substancë natyrale që përmirëson funksionet e trurit dhe zbut shenjat të depresionit. Majdanozi dhe trunza. Këto barishte përmbajnë apigenin, e cila është shumë e rëndësishme për formimin e neuroneve. Sipas të dhënave të cilat i referohemi, rekomandohet përfshirja e tyre si çaj në trajtim kundër depresionit dhe Alzheimerit. Rozmarina. Aroma e rozmarinës i jep shtysë pozitive trurit dhe një nuatje të vetme. Acidi karnosik që është përbërës aktiv i rozmarinës mbron trurin nga radikalet e lira dhe nga ishemia. Shumë njerëz ankohen se kanë një memorie të dobët dhe për këtë ekzistojnë arsye të ndryshme, por kjo nuk do të thotë se t'ia le më fajin moshës. Të moshuarit që nuk bëjnë asgjë për të përmirësuar situatën është e gabuar. Neurotransmetuesit ose qelizat e trurit janë përgjegjëse për tejçimin e informacioneve në të gjithë trurin, si dhe për lëvizjen motorike të tij. Nëse ju ndodheni të bllokuar në mes të fjalisë, me siguri që njëra nga këto qelizat nuk ka funksionuar si duhet. Në shumicën e rasteve kjo ndodh si pasojë e një ushqyerje jo të duhur. Siç rezulton në shumicën e rasteve, duhet të keni kujdes me atë se çfarë hani. Por cilat janë ushqimet që ndikojnë në memorie? Disa vlera ushqimore të veçanta të cilat, sipas të dhënave, ndihmojnë në një memorie të fortë janë: magnezi, i cili ushqen trurin, dhe neurotransmetuesit, të cilët mund të gjenden te midhjet, arrurët dhe bishtajoret. Vitamina C ndihmon në qarkullimin e gjakut në trup. Të pasura me këtë vitamin janë kivit, domatet, kungullat, agrumet. Vitamina E, e cila përmirëson qarkullimin e gjakut në trup. Ushqimet që përmbajnë këtë vitamin janë farat e luleve të diellit, bajamet, vaji ullirit, lajthia e të tjera. Zinku mbledh dhe largon substanca toksike nga truri, duke nxjerrë ato jashtë nga organizmi jon.
këto minerale mund të meren si pas nevojave me këshidhën e mjekut në mënyrë që gjendja juaj shëndetësore të përmirësohet. Mos e anashkaloni këtë problem, pasi në të kundërt do të keni pasoja të rënda. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.